can fly. Për çfarë bëni fëmia se kuptoi Klea Huta reagon dhe komenteve të ashpra për prindrimin. Moderatoria e njohur për publikun Klea Huta është mamaja e vogëlushit Krit, i cili bën 3 vjeç në qershor të këtij viti. Përpara 2 ditësh Klea u përfshi në një debat me disa përdorues të platformës Instagram, të cilët kishin komentuar në një nga videot që Klea kishte postuar. Në video, moderatoria duket se i ndërron me pak vështirësi Pelenën djalit dhe mund të themi se disa nga ndjekësit e saj kishin diçka për të thënë. Ata nisën të kritikonin ashpër rreth mënyrës se si moderatoria po rrit Kridin dhe u pan shumë komente të tilla si për çfarë i bën fëmijë se kuptoj, kur për toni ti mësoni, çoj grua natën e ditën e çoj fëmijën në tualet si gjuna, thot njërin teksa tjetri mendon. Të drejt ka komentuesja për zotin, nuk është as pak normali që fëmija të jetë me pelena në atë mosh. Ishin vetëm disa nga komentet, teksa Klea duket se nuk i ka mbajtur për mrenda irritimin me këto komentet, teksa ka dhe një përgjigje. Ka nëna që vuajnë se nuk ju heqin dot pelenën fëmijëve dhe 6 vjeç edhe 10. Ka dhe nëna që vuajnë se fëmija nuk u flet dhe 7 zorët fajsojnë nënën që nuk i ka folur fëmijës. Po të shunim dhe ta heq kur ti doj bilja, sa herë të niseni për t'i dhën men një nëne, se si të rris fëmijën pa ju pytur njëri në qfar dëlloj situate, mendoni se mendimi juaj vlen kaq, pas ta i flisni sa të doni, thot ajo i rrituar të kësa. Komentusit kanë vazhduar sërisht që ta kritiko për postimin të kësa shkruajnë, Klea me këtë budallikun që ke shkruar për zotën në i shpife, ti feministe gjallë s'po u krenove me bilen e qunit, bo, edhe në fakt e vërtet është së është as pak normale fëmija me bebelina në ato mosh, teksa Klea shkruan, po e mbyll me këtë kryet debilen e Republikës e debileve, puç, shkruan ajo te për irrituar.